Edhe me kë Kristin. E kupton ti këtë gjën apo s'e kupton? Po pse më kush e mund për të ndihmu ty? Atë do ta ndihmoj në momentin që Ç'punë ke me mua, më s'ke punë po fare me mua. Fare, zero. Bashkë. Unë ju forcoj akoma më shumë, apo ti din si luhet, apo thjesht do të mbash aty si... Si? Si? Si goma rezervë, thjesht sa për... Ty? Votat edhe këto, po s'ka shanse, no, nuk rri, ore, nuk rri, në momentin që ajo do largohet, ti je kundra meje dhe mbaroj. Ty, unë me atë do jemi Nuk kam nevojë të të, nuk kam, unë nuk kam po, asnjë lloj nevoje për ty. Ti je shumë i dobët. Zero. Ti ke shumë nevojë për ne se ti je shumë i dobët. Ja, me ça po merresh tani? Po merresh me ne, se s'ke situatë vetë, a kupton? Ore, po e hap ti muhabetin se s'e hapi. Jo, ti e hape muhabetin, s'hapa fare, unë erdha me bu kafe, Edhe unë isha në po, kafe. Po, se ti unë isha në kafe, edhe ti. Shyqyr që jam unë dhe Selina dhe flisni për diçka në këtë shtëpi. Ama sa duhemi unë ajo, nuk ka shanse që Sidomos që je ti, se kur je pra. ti, unë kam ça bëj. Po, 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 mirë. E pra, po se s'u fol fare për ty. Po se nuk doja më fare të fliste, se s'ka bërë asgjë. Për çfarë? Ishte prime i asaj, po të them dhe njëherë. S'ishte imi. Po, për mua është normale që ju të dy të ziheni, por më e rëndësishmja është që Selin të bëjë vetë vendim, të marrë vetë vendimin. Jo, po të ndihmoj kjo. Jo, po ti. Ju kur do jeni bashkë? Unë fare, s'e ndihmoj unë, ndihmon veten a. Po ti deri dje thoje e ndihmoj unë, e ndihmoj unë, gjithmonë e kam ndihmu. Tani thot, jo, s'e ndihmoj unë. O mirë, ti a di ça flet? Apo si? Po ti e kupton ironinë apo s'e kupton? Jo, unë e kuptoj ironinë. Po kur e kuptoj ironinë, mos reago. Ironia jote nuk është ironi e bukur edhe e Ironia ime është ironi, kaq. Jo, jo. Qofse s'kupton ironinë është problemi jot. Ironia jote nuk është fare e logjikshme. Qofse nuk e pron, është pa lidhje fare. Që një moment thu, unë ça s'e kam, unë ça s'bëj, thu kush është ajo. Pastaj unë nuk e ndihmoj atë.